Mardhën e sezonit turistik e njën nga shqetësimet kryesore të banorve të Ulqinit janë rrugët e një pjesë të qytetit, të cilat janë prishur për shkak të punimeve në rrjetin e kanalizimit. Në sekretariatin për investime thonë se në dy javët e ardhshme do të sanohen të gjitha pjesët, ndërsa parlamentojnë edhe disa punime të shpejta në asfaltimin e rrugëve dytësore, si në qytet, ashtu dhe në zonët periferike. Sanimi i rrugëve të cilat janë zhvilluar punimet rreth kanalizimit, shpresoj që do të përfundohen brenda disa ditëve, dhe një lajm i mirë më në fund që do të vijë deri te hapja rrugës kryesore prej objektit Palma deri te Ujësjellsi. Sot edhe nesër gjatë ditës së nesërme do të bëhen përgatitjet për asfaltim, ku shpresoj që gjatë vikendit, pra gjatë ditës të shtunë dhe të dilë, të bëhet asfaltimi dhe i kësaj rrugë dhe më në fund të vi të hapet që qytetarët të lirohen dhe më në fund të marrin frymë më lehtë. Po ashtu edhe ka qenë një pikë shumë e dobët për sa i përket hyrjes së Ulqinit para autoservisit Murati, e cila po ashtu do të riparohet, do të asfaltohet, pra edhe kjo pjesë e cila ka qenë një shlan pasdore, ai shlan shkaku që investitori pra apo kompania Spiga ka pas ende të zhvilloj disa punë, prandaj ka qenë că ishlan hapur dhe nuk është asfaltuar, por ne si komun kemi tentuar që sezonin turistike ta presim me rrugë të asfaltuara edhe kur të vinë punimet pas sezonit përsëri të çelët, por sezonin turistik nuk mund ta presim me rrugë të hapura. Përveç kësaj duhet të cekim që prej ditës së hënë komunën e Ulqinit do të asfaltohen diku 46 rrugë apo rrugica që janë diku për mi 20.000 metër katror asfaltime. Një pjesë të tyre do të ndrohet edhe infrastruktura, pra kanalizimi, ujësjellësi dhe kështu me radhë. Do t'ja fillojmë prej pjesës së Ranës, kur jemi të asfaltimet, vlen të ceket se po ashtu kemi hapur dhe tenderin i cili e kemi pra përfundur dhe këto ditë do të fillojnë e sanimi i të gjithë gropave në komunën e Ulqinit. Si në pjesën e qytetit, po ashtu edhe në anën e malit dhe pra në rrethinën e Ulqinit. Do të ketë kohë mjaftueshme që të përfundohen këto deri në fillim sezonit? Shpresojmë që brenda 2 javëve të gjitha këto asfaltime do të përfundohen. Pas takimit të djeshëm na kanë premtuar që 3 ose 4 ekipe do të punojnë vrullshëm për sa i përket asfaltimeve të këtyre rrugëve. Do të fillojmë prapa Holegros, stacioni i vjetër, në Mhall të Re, rruga Kadimujali, Dulo Abazit, Çerdhe Solidaritetit. Edhe krahas këtyre punimeve në komunën e Ulqinit janë të zhvilluar edhe punimet në parkingun prapa komune. Pra ishte një projekt i cili ne ka punuar komuna, vlera të cilit është diku rreth afër 120.000 euro. Edhe aty shpresojmë që punimet të përfundojnë brenda 15 ditëve. Komuna do të ketë disa vend parkinge më tepër. Jemi duke përfunduar edhe projektet rreth parkut të lojrave që të renovojnë të gjithë kështu. Jemi duke punuar në sfera të ndryshme, shpresoj që mbrenda 2 javë të gjithë këto të përfundohen edhe të Ulqini të jetë i përgatitur për sezon turistik. Në komunën e Ulqinit, që prej vitit të kaluar thonë se të hyrat buxhetore janë shumë të mira se në kohën e qeverisjeve të mëparshme. Ky trend thonë ata ka vazhduar edhe në pjesën e parë të këtij viti. Sekretari për financa Arjan Murati thekson se si të hyrat, ashtu dhe realizimi i buxhetit janë në shifra rekord. Po, e kam cekur disa herë gjatë vitit kaluar, mirë po gjatë tërë këti viti, përkasisht duke shikuar një analizë deri me datën 20 maj, dhe duke analizuar gjitha ato të hyrat të cilat kanë qenë vitin e kaluar kundrejt këti viti, të hyrat janë, mund lirisht të them, rekorde dhe historike për komunën e Ulqinit. Të hyrat në buxhetin e komunit apo realizimi i buxhetit deri me datën 20 maj të vitit të këtij viti kalendarik janë diku rreth 7 milion euro e gjys. Në qoftë se i marrim edhe ato mjetet për këtë investimin 20 milion euro i cili do të bëhet për komplet rrjetin e ujësjelltit të cilat janë realizuar 3 milion euro, lirisht mund të them se buxheti në ditën e sotme është i realizuar diku rreth 10 milion euro, ku drejt vitit të kaluar i cili në të njajtën periudhë ka qenë diku rreth 4.200.000 euro. Ky buxheti, realizimi i buxhetit apo të hyrat pa këtë investim i cili investohet prej mjeteve të Bankës Botërore, mirë po me mjetet vetanake të cilat i kemi, pothuajse buxheti deri me 20 maj është
komplet buxheti realizuar i cili s'ka qenë komplet buxheti i viteve të kaluara. Disiplina fiskale në komunën e Ulqinit është më mirë se kur ndo një herë. Gjitha ato taksa pagusit, tatim pagusit, gjdo dit në form të regullt i shlyen obligimet e veta. Kështu që komuna Ulqinit, edhe pse ekonomia në përgjithsi, tyrat me të maja i ka gjatë sezonit turistik, ne si institucion nuk kemi kur fardalimit andodhemi në sezon turistike apo jashtë sezonit turistik. Në cilin segment keni vrejtur se ka pasur rritje më të mëdha të ardhurëm krahasim me segmentet e tjerë në vitet e mëparshme? Përsa i përket gjitha segmenteve të cilat bëjmë pjesë në buxhetin total të komunës së Ulqinit, gjitha segmentet kanë rritje. Përsa i përket tatimit në patur shmëri, a ishtë diku 3 herë gjysë më i madh se vitin e kaluar në të njëjtën periudhë.